Njerëzit e mirë sot sprovohen ma shumti nga Zoti. Marrin sprovime pa fund. Pa fund. Ti kujton se e merr një sprovim edhe thu ti: "O, u lava me kaq, më sprovoj Zoti, doj Zoti, s'kam prap." Po ti prap do sprovohesh, prap. Vetëm sprovime, sprovime, sprovime. Po edhe ata që janë me shitanin ju shkon jeta marrë. Nuk e di pse, po më duket ju shkon aq marrë, po këtyne që ju shkon marrë, nuk kanë dashuri, tyre ju vdes dashuria. Arrejnë familje, ku ti gjanë vlla, po, shumë keq ju shkon jeta këtyre, kurse këto që janë njerëz mirë sprovohen, marrin sprovime pa fund, hupin njerëzit e dashur, hupin, do më thënë ju kanë humbje njerëz që ju vdesin njerëz ju në punë, humbasin punë, humbasin shumë gjona, humbasin sprovime pa fund, pa fund, pa fund, pa fund sprovime, po në fund, fitoni. Ej.